Drejtoria Vendore e Policisë së Kukës bën të ditur se ka goditur një rast tentativës për të kontrabanduar mallra nga Kosova nëpërmjet të kufirit të gjelbër. Sipas njoftimit të policisë, është vënë në pranga një shtetas që transportonte mallra si dhe janë sekuestruar mallrat dhe automjeti. Shërbimet e policisë kufitare të pikës akademit kufitar Qafë Prush, në bazë të analizës së riskut, kanë vijuar kontrollet për të konstatuar dhe goditur palishmëritë në këtë pikë kufitare. Në këtë kuadër janë kryer kontrolle në automjetin kamionçin me drejtues një shtetase 37 vjeçar. Gjatë kontrollit në këtë automjet, sipas njoftimit të policisë, shërbimet e policisë gjetën mallra lodra për fëmijë që përdoren në parqe pa dokumentacion, të cilat e po tentonte të fuste nga Kosova nëpërmjet të kufirit të gjelbër. Në përfundim të veprimeve procedurale për rastin, seksioni për hetimin e krimeve në drejtërinë e kufirit Kukës arrestoi në flagrancë 37 vjeçarin banues në Has për veprat penale, kontrabanda me mallra të tjera dhe kalimi pa liçim kufirit. Materialet procedurale i kaluan prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Kukës për veprime të mëtejshme, thuhet në njoftimin e policisë vendore Kukës.